Jo në emisionin e dashurisë. Bora Zemani gati për emisionin e ri, pjesë të cilit u bë edhe ikona e bukurisë shqiptare. Bora Zemani për dy sezone me radhë prezantoi emisionin e dashurisë. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Programi cili u largua pas përfundimit të sezonit dhe sigurisht bëhet fjalë për emisionin Dancing with the Stars, i cili pritet të nisë në sezonin e ri televiziv. Sipas informacioneve, pjesë e këtij spektakli do të jetë edhe Valbona Selimllari, e cila pas një bashkëpunimi të gjatë po largohet nga televizioni Klan për të vazhduar në Top Channel, ku do të transmetohet sezoni i ri spektaklit të vallëzimit.